Përshëndetje miqtë dashur të programit Fluturues të Fëmijëve. Po takohemi në një edicion më të veçantë se sa edicionet e tjera, pasi që kësaj rrade kam vendosur të ndaj së bashku me ju një pjesë shumë të veçantë të jetës time, një aktivitet të cilin mezi pres ta praktikoj dhe për të kuptuar se për cilin aktivitet po flas me kaq shumë entuziazëm, le të ndjekim me padurim kryetituit. Sa po pëlqejet dhe praktikohet sporti i ping-pongut nga fëmijët. Aktivitete me fëmijë për ping-pongun. Çfarë mund të krijojmë nga topat e ping-pongut? Testo një uri tuaja në quiz e gjegjës. Pra sportin për të cilin do të flasim sot është sporti i ping-pongut. E tani për momente ndodhemi në palatin e rinis, ku ekzistojnë edhe shumë sala të tjera sportive. Mirë po sot kemi vendosur të shkojmë në salën e ping-pongut, ku është vendi ku fillimisht unë kam mësuar ta praktikoj këtë sport. E sot do të ndjekim nga afër stërvitjet e fëmijëve të cilët janë duke praktikuar sportin e ping-pongut. Prandaj na ndiqni. Tingujt e goditjes së topit, lëvizjet e shpejta dhe përqendrimi janë tri elementet që karakterizojnë ping-pongun. Sport ky që po praktikohet me shumë dëshirë nga fëmijët e klubit Pre-Ping në Prishtinë. Para se të fillojnë praktikimin e këtij sporti, ata fillimisht bëjnë ushtrime fizike në mënyrë që të jenë më të gatshëm për të luajtur. Edhe përse luhet më brenda një hapsire të vogël, ping-pongu kërkon përgatitje të madhe fizike, sepse është njëri prej sporteve që aktivizon më së shumti trupin dhe mendjen. Djarë, pse ja ke nisur shumë ping-pong? Pse më pëlqen shumë ping-pongu, edhe është shumë sporti i mirë edhe shumë i lehtë për me mësu. Sa herë ushtron? Ushtroj 3 herë një javë, edhe të mësojnë shumë senet mira edhe... E kina jo ndër te si ping-pongisti tatë, mështë shak i qef me arrit? Në kam qef me arrit, më bo ping-pong, shumë ping-pongist, shumë i mirë, edhe me arrit nivellet më dhaja. Për mu nuk ka qenë shumë, kam fillu, sporti ma kam propozu shoqënia, edhe më ka pëlqy shumë edhe kam fillu si sport me provu edhe më ka pëlqy. A të ka ardhë vështirë në fillim me mësu sportin e ping-pongut? Po, në fillim po, a më tash shumë mirë edhe kam mësu. E cila është ëndra jote për ping-pong në të ardhmen? Ëndra për ping-pong është më bëhen kampione. Në mënyrë që të mësohet ky sport dhe të përsosen në vizjet e tij, duhen përsëritje. Për këtë arsye, fëmijët e këtij klubi përmes ushtrimeve të ndryshme praktikojnë mes vete lëvizjet e këtij sporti. E tash edhe mua më ka marrë malli me provu sportin tim të preferuar, kështu që së bashku me Orikun kemi me Luit. Orika, po më tregon që sa ke fillu me ushtru? Për një 6-7 muaj e kam nisur. Atë ka ardhë vështirë ping-pongu në fillim? Pasi kjo ke fillë star? Jo, hësë më ka do kështirë. Cila dhe vizje dhe rritash për të pëlqaj mas shumë ti? Forehandi mas shumë ti. Forehandi, okej. Okay. Anja, po dajtë prati forehandu në backhand dhe e po ljujmë bashkë. Hajtë. Oreka, kina jo andër të si ping-pongist. A e kina jo andër për të ardhmen? Po, valla. Qa ki qafë? Ping-pongist.
Më bu mai mirë në botë, a vesh në Kosovë? Ja, a vesh në Kosovë, se më mirë në botë. Okay. Ta është po vazhdojmë të këtjetë ping-pongista, atjetë talent atë cilët janë në klubin pre-ping. Po shkojmë të kjo vajza. A mund është me më të regu ishë që ki Amren? Amra. Amra, pse e kini së është të ping-pong? Së më ka pëlqiu shumë. Pse ka bu kjo diferencën prej sporteve tjera? Pse si shku me na i sport tjetër ku ma shumë e preferojnë tenis ose volejbol, po e kesë gjithë bashkë ping-pongun? Ose tirat nuk më kam pëlqiu edhe ja këm dosh me e zgjedh ping-pongun. E atë ka vartë fështirë me ushtru? Jo. Okay, të uroj shumë suksesën. A më i me të pa që a kemi su dhe rritash, që e pëlluim bashkë. Klubi Pre-Ping është i pajisur me një robot të specializuar për këtë sport. Për mes ti, fëmijët e këti klubi kanë mundësi që të stërvitën në mënyrë sa më intenzive për të arritur qëllimet e tyre. E më shumë rrët dëshirës për këtë sport dhe synimeve që kanë, na treguan fëmijët e këti klubi të cilët i zhvillonin ushtrimet me shumë pasion. Apo më tregon që shëki jamre? Rock! Rock, pse po të pëlqen me ushtru ping-pong? Së shumë e mira. Që sa e të ushtru? 4-5 muaj. Apo të vjen vështirë? Jo. Pse po të pëlqen më shumë ti që ky sport? Çka, cila lëvizit po të pëlqen më shumë ti që pe ushtron? Shumë po pëlqen backhand-e. Ajta, po shkon tash të shumë që shë kemë su backhand-en? Ky sport në tavolinë zhvillohet me ndihmën e reketit që shërben për të goditur topin. Ai duhet të kalojë mbi rjetë dhe të prekë në anën tjetër të tavolinës. Më tregon që shiki jamrën? Omer Zeka. Pse po të pëlqen me ushtru ping-pong? Më pëlqen me ushtru ping-pong se ti përmirëson reflekset edhe të bën më aktiv. E që shak i njës ti me ushtru sportin e ping-pongut? Ma sportin ja kom njës të e po bobin tem të lujt, shok të një në shkollë, tani ja kom njës edhe one edhe kom morë edhe në kampionatin e Prishtinës pjes. A ke fitu në kampionat? E kena fitu vendin e dytë edhe e na kone vetë mja shkollë që e na këti me dy kupa. E tash cilat jenë andrat e tua për ping-pong? Andrat e mija për ping-pong jenë më kun ma i miri në botë ose të pakten në një shtetë. Ritmi shpejt i lojës dhe vëmendje e vazhdueshme e shtojnë kënaqësin që sjell ky sport. Gjithashtu, përfitimet të mëdha që sjell ai në shëndetin fizik dhe mendor janë të panumërta. Fal ushtrimeve intenzive dhe një angazhimi të madh, klubi Pre-Ping është duke ndihmuar fuqizimin e talentëve në këtë sport. Njëra prej tyre është Tana Chitaku, për të cilën ping-pongu ka bërë diferencën nga sportet e tjera. Unë ja kom njësë ping-pong me lu, kër i kom pa në për Superliga, në për turnira. Tani i kom për cilë lejtarë të kalibrit botëror, edhe kom shfaqë interesim për këtë sport, edhe ja kom njësë me lu. Se e kom zhjetë për shkën pongu në jonë e sport tjetë? Unë e kom zhjetë ping-pongu se më ka përqy njëra që zhvillu loja, edhe veç e kom pas një tërheke nga këtë sport. Po, unë e marë pjesë gara për senior, junior, unë e stene, u 15, u 17. Edhe a i po e rritë suksese që i ke dashtë? Unë e, po, i kom arritë shumë suksese. Vitin e kalum, kom arritë medalje 4 të në ranglistën e kadeteve. Edhe vazhdoj të djekë synimet e mija. E, a i kina i synimet ma të sa qëto arritë që i ke bërë? Po, e kom synimin më bo kampion. Gjithashtu, dashuria e madhe për këtë sport, ambicia dhe vullneti për të ushtruar e bëjnë atë një lojtare mjaft premtuese për të ardhmen. Pra, ky është sporti i ping-pongut, ku fëmijët e këtij klubi po juftojnë edhe juve të bashkangjiteni me ta gjatë stërvitjeve, të hënën, të martën, të ejtën dhe të premtën nga ora 6 në pallatin e rinisë.
E on tash po vazhdoj me lujt me Tuanin, shoqën time e një herazi edhe bashkëfitoaren e klubit. Hajde Tuana. Përveç fëmijëve të klubit Pripping, të cilët ushtrojnë këtë sport me shumë pasion, ne vizituam edhe kopshtin Ardmenia për të zhvilluar aktivitete rreth këtij sporti dhe për ta bërë ping-pongun sport më familjar me këta fëmijë. Sot fëmijë këtu jena mbledh për me folë për një sport shumë interesant. A pe dini për cilin sport për bëhet fjallë të mi po aqë të ndorë që i kam për cilin sport? Bravo! Pra, kena me fot për sportin e ping-pongot. A e ke provu në herë sportin e ping-pongot? Po. Kur e ke provu? Mama të kërën kënë të gjallë i oqë tem, këm lujt me ping-pong, edhe kur jënë fëkuj, kena lujt, jena kënoq, tani e kera gjufë e cëllë, o tani unë jënë kënina, janina dhe ka gjutë topin. A e ke provu edhe ti sportin e ping-pongot? Po. Kur e ke provu? E babin. A t'ka pëlqy shumë? Po. Pse t'ka pëlqy sporti ping-pongot? Se me motrën të më bashkë me babin të luj. A të pëlqenë sporti ping-pongot? Po. Pse të pëlqenë? Pse më pëlqenë se ku më lujt të ka në herë, unë kanë të datë edhe ku më lujt me babin. Pse të pëlqenë ping-pongo? Se ku lujna ping-pong është edhe pranvira edhe është në zetë. A lujnë të shpesh ping-pong? Ka një herë e rrëth. Disa prej juve i pasnit provu ping-pongën e disa jo. Ta shqy që nuk e keni provu ping-pongën, apo më tregoni, a keni dëshirë me provu sot bashkë? Po! Hajtë, kush va për ngri dorën, kush për ka dëshirë me provu sot? Stina dhe Klia po kanë dëshirë me provu sot bashkë me neve sportin e ping-pongët. Stina, apo më tregoni, pse ki dëshirë me provu ping-pongën? Se nuk e kom provu korë. E tash apo je shumë e lumtur që kemi provu? Po. E ti Klea, a e ke provu ping-pongun ma herët? Ping-pongun? A e ke provu ma herët? Ma herët po, po kum lujt telefon, vloj jem e kanë stalu, edhe babi, ku e ka blinë shytore, na kena lujt në telefon, jena gëzuj, kena lujt. Aha. E tash po donë me provu për një me sportin e ping-pongut, apo? Po. A je shumë e lumtur? Po. Unë jam lojtare e ping-pongët, të me thonë, luj prej kur jam kone vogël, pak ma e madhe, se jo kom fillu me lujt ping-pong edhe vazhdoj me lujt. Edhe mu më pëlqen shumë ping-pongo. E sot po du mja mësu edhe juve. Për me lujt ping-pong, na nevojitet kjo, që quhet reketa. Reketa i ka du me thonë dy anë, anën e kuqe edhe anën e zezë. Edhe kjo i vogli është topi i ping-pongët. Të me thonë, na, e përdorim reketën për me e gjujt topin. Ping-pongo pak në gjason edhe me tenisin. A keni dëgju dhe për sportin e tenisit, apo? Po. Mirë po, ping-pongo... Bravo. A, okej. Mirë po... Mirë po, ping-pongo për dalim nga tenisi luhet në tavolin. Tenisi luhet në tokë, ping-pongo luhet në tavolin. Edhe na i përdorim reketën me godit topin për me dalë të kundrështari. Të me thonë, a e goditim topin prej këto me reket, që me dalë këto dhe na me shënu pik. Mirë po, mas pari kemi me mësu qysh me mbajt topin me reket. Të me thonë, në këtë mënyrë. E ma ndej kemi me mësu me bo dhe qëta. Tashëm pja u shpëndoa juve të gjithë dhe reketat, edhe kemi me provu krejt. A jeni gati me provu? Po! Hajde tashëm me provu.
pasi mësuan informacionet e nevojshme për ping-pongun, fëmijët e kopshtit Ardhmënia, me padurim pritnin të provonin këtë sport, të mësonin lëvizjet e duhura dhe të fillonin të luanin. Me fytyrat e tyre të buzëqeshura dhe plot gëzim, secili tentonte të realizonte në mënyrë sa më të mirë. Të më thonë e godisim, shështu? Rjetën, rjetën nuk bën me uprek. A të majë vdikush një to? Lëvizjet që i kishin mësuar. Për mes përsëritjes së lëvizjeve, ata i përmisonin ato dhe i zhvillonin aftësitë e tyre. Më pas, filluan të luanin ping-pong me njëri tjetrin, duke u përpjekur të shënonin sa më shumë pikë. Gjina, u kënaqe të luajë ping-pong? Po. Pse u kënaqe? Se në kur nuk u luajë ping-pong. E tash, apo të pëlqen? Pse po të pëlqen ping-pongu? Se mu më pëlqen se në kur nuk u luajë ping-pong. E që shponia është tash? Se po të qosh shumë, veç të buzëqesh po të qosh. Mirë. Dua u kënaqe të luajë? Po. Pse po të pëlqen ping-pongu? Po kom qef se kom lujtën edhe me bërë. Përveç kënaqësisë që sjell, ping-pongu ndikon edhe për një trup më të shëndetshëm, sepse forcon muskujt dhe rrit energjinë. Gjithashtu, ju mund të krijoni miqësi të reja duke praktikuar atë. Pra, ping-pongu është sport shumë argëtues për fëmijët. Përmes tij, ata u kënaqen jashtëzakonisht dhe shprehën dëshirën e tyre që të luajnë përsëri. Tani e dikuaj rubrikës tuaj të preferuar, gjegjezave. Juftoj të gjithve të zbuljoni se qëfar shihet pas kësaj gjegjeze. Duket si lojë tenisi, por nuk është e tillë, pasi kjo luhet në tavolinë. Topin me raket, ti e godet dhe kjo është kënaqësia vërtet. Ping-pongu. Përveç informacioneve të shumta të cilat i morëm përmes rubrikave të kaluara, tani është koha që përmes rubrikës të kurioziteteve të mësojmë më shumë rreth historisë së ping-pongut. Kur filloi, në cilin vend dhe si u zhvillua, do ta kuptojmë tani. Ping-pongu është një sport i ngjashëm me tenisin, por ai luhet në një tavolinë të sheshtë të ndarë në fusha të barabarta nga një rjet. Mirë po, ai dini se si filloi të luajë për herë të parë kjo lojë. Fillimisht, ping-pongu nisi në shekullin e 19 nga tregtari anglez James Gibb. Ai me një karton goditi topin e shishës dhe i lindi ideja për një sport të ri. Në tavolinë, në vend të rjetës, vendosi libra dhe përdori rregullat e tenisit. Më pas, ai kishte përdorur topat e tjerë dhe kështu filloi përhapja e lojës, e cila ishte bërë shumë tërheqëse në Angli. Ping-pongu filloi të praktikohej më shumë në pallatet mbretërore, por shumë shpejt u bë i arritshëm edhe tek njerëzit e tjerë, për të luajtur në shtëpi, pasi nuk kishte nevojë për një hapësirë të madhe jashtë. E gjithë kjo ka shënuar një kthesë të madhe në zhvillimin e lojës. Ngase më pas, sportistët dhe turistët anglez e kanë mbajtur lojën nga Anglia në shtetet e tjera. Kështu, në shekullin e 20 u formua Federata Kombëtare, kurse gjatë mbajtjes së kampionatit të parë botëror në Londër u formua Federata Ndërkombëtare e Ping-pongut. Njëra prej detyrave kryesore të kësaj federate ishte vendosja e rregullave të lojës. Ndërsa, njëri prej momenteve më të rëndësishme të historisë së ping-pongut është zbulimi i gomës për raket nga japonezi Haroi Sato. Me këtë zbulim, loja e ping-pongut është bërë më e shpejt dhe topit i jepet më shumë rrotullim. Me të gjitha këto zhvillime, në vitin 1988, përmes garave individuale dhe çifteve, femra dhe meshkuj, ping-pongu është bërë sport olimpik dhe sot është ndëruar në njërin prej sporteve që luhet më së shumti. Andaj, nëse nuk e keni provuar akoma, çfarë jeni duke pritur? Improvizoni në shtëpi përmes mjeteve që keni dhe filloni të luani në këtë sport.
Përse tani le të ndjekim quizin dhe të përgjigjemi pyetjeve për këtë edicion. Nga cili vend e ka origjinën ping-pongu? Kina, Anglia, Gjermania. Anglia. Topi ping-pongut përveç se shërben për ta zhvilluar, këtë lojë mund të përdoret edhe për aktivitetet të tjera. Për të kuptuar se për çfarë tjetër mund ta përdorim topin e ping-pongut, vazhdojni të na ndiqni. Dhe në fund le të ndjekim fjalët më të përmendura të këtij edicioni. Ping-pongu. Reketi. Tavolina e ping-pongut. Topi i ping-pongut. Rjeta. Pra, ky është sporti i ping-pongut. Sport ky i cili sjell një kënaqësi të madhe për secilin prej jush dhe që arrin të bën për vete të gjithë ata që fillojnë ta praktikojnë. E ashtu siç kam bërë me të gjithë miqtë e mi, edhe juve miqtë të dashur të PFF-s, ju ftoj ta provoni sportin e ping-pongut. E derisa ju filloni ta provoni atë, ne së bashku do të shihemi javën që vjen.